Edhe pse në kuptimin formal, zgjedhjet e parakoshme në 6 bashki të vendit nuk ndryshuan asgjë, sepse Partia Socialiste kishte 5 bashki dhe fitoi po 5, ndërkohë që njërën nga të 6-ta bashkinë e Shkodrës, Partia e Edi Ramës nuk e ka patur asnjëherë që prej 30 vitesh, e sërish nuk ja doli ta fitonte, edhe pse me Partinë Demokratike të përçarë në një plan më përmbajtësor, këto zgjedhje na japin mundësinë të lexojmë disa trende që politikisht meritojnë vëmendje. Me ngjarjet që na ka ofruar Partia Demokratike prej pothuaj një viti e tu, e që patën si vi ndarëse në qëndrimet e tyre, dy palët e saj, momentin e përjashtimit të Sali Berishës nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, përmes trukut të pezullimit pas shpalljes së tij persona non grata nga ana e sekretarit amerikan të shtetit, zgjedhjet e 6 marsit priteshin e shieshin prej shumë kujt si sfid mes Berishës e Bashës, përkatësisht edhe mbështetësve të tyre. Në këtë kuptim, e gjithë fushata praktikisht u përqendrua në këtë garë, ajse gjithë retorika e përdorur nuk ishte tjetër po vazhdimi i asaj të mëparshmes mes non gratave dhe kundërshtarëve të tyre. Votuesit e Partisë Demokratike në këtë rast zgjodhën ish kryetarin në vend të kryetarit, pa përfillur as logon dhe as flamurin e partisë e të pakushtëzuar nga vijësjellja që u përpoqën të impononin diplomatët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Diferenca është e dukshme dhe rezultati nuk lë hapësira për dyshime se kush e ka dhe kush e kontrollon bazën e Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, Shkodra jep një mesazh edhe më domethënës, edhe më të drejtë për drejtë. Partia Socialiste, që nuk e ka fituar Bashkinë e Shkodrës asnjëherë, që prej krijimit të saj në të gjitha garat zgjedhore, nuk ja doli të fitonte dot as në konjunkturën më të favorshme për të, teksa konkuronte përballë një PD-je në dy. Më sakt, Sali Berisha ja doli të mund Partinë Socialiste në Shkodër më shumë se sa me emrin e kandidatit me karizmën dhe peshën e emrit vet, edhe pse në gar ishte edhe një kandidat i tretë nga Shkodra si përfaqësues i Partisë Demokratike. Kësisoj Shkodra i rikonfirmoi veten edhe një herë si shtëpia e lirisë për Sali Berishën, duke votuar ekskluzivisht për të, edhe pse e di që kryetari zgjedhur nuk do të mund të bëjë dot asgjë për Shkodrën, sepse përveç se është një kryetar që nuk do të ketë mbështetjen e qeverisë, nuk ka të vetin asnjë prej anëtarëve të Këshillit Bashkiak. Ndaj zgjedhjet e 6 marsit, përpos faktit se plotësuan disa vende kryetarësh bosh në 6 bashki të vendit, shënjojnë edhe një stacion të ri në atë që do të vazhdojë ende gjatë, betejën mes Berishës dhe Bashës.